Mirëdita të gjithëve. Kjo është një konferencë shtypi atipike. Unë jam këtu me Ministrin e Brendshëm dhe mikun ton Gerard Collomb, i cili vjen nga Franca, që për ne është një pikë shumë e rëndësishme referimi dhe bazuar edhe në dokumentin e partneritetit që ne kemi nënshkruar jo shumë kohë më parë, përbën një marrëdhënie të posaçme, bilaterale, dhe në funksion të aspiratave tona europiane. Prandaj, nga ana tjetër, ishte plotësisht e dëshirueshme që në vizitën e tij të parë në Tiranë dhe pas takimit të ishim këtu së bashku për të ndarë me opinionin publik, nga njëra anë çfarë biseduam dhe nga ana tjetër vullnetin dhe dëshirën që mes Shqipërisë dhe Francës marrëdhëniet të forcohen në vijimësi dhe bashkëpunimi të thellohet hap pas hapi. Prandaj, zoti ministër, unë dua që të ndaj me ju edhe publikisht kënaqësinë për dinamikën e re në marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë dhe Francës dhe patjetër ndër të tjera edhe për cilësinë e re që këto marrëdhënie kanë marrë në fushën e rendit dhe sigurisë publike, çka e tregojnë edhe vizitat e ndërsjella të muajve të fundit. Duaj që t'ju shpreh edhe publikisht mirënjohjen në emër të qeverisë shqiptare për mbështetjen e vijueshme që Franca i ka ofruar Shqipërisë në një sër sektorësh shumë të rëndësishëm, por padyshim edhe për mbështetjen që ju personalisht dhe dikasteri që ju drejtoni ka ofruar për të plotësuar angazhime të rëndësishme të vendit tonë lidhur me çështje të rëndësisë dorës parë, siç është lufta kundër krimit të organizuar, por edhe frenimi i fenomenit të migracionit të palishëm. E informova ministrin lidhur me zhvillimet në Shqipëri, me sfidat me të cilat ne përballemi, me ecurinë e reformës themelore në drejtësi, me rezultatet e prekshme në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, si dhe me pritshmërinë tonë që në 6 muajin e ardhshëm Shqipëria të marrë një rekomandim pozitiv dhe të pakushtuar të Komisionit Evropian dhe pastaj miratimin e Këshillit Evropian për çeljen e negociatave për antarësim. Ministri
është njohur po ashtu edhe në platformën tonë për luftën kundër krimit të organizuar, operacionin Forca e Ligjit, procesin e vettingut në Policinë e Shtetit si një instrument i ri dhe i domosdoshëm për të realizuar objektivat ambicioze të platformës, por edhe për ta ngritur më tutje Policinë e Shtetit në nivelin e kërkuar. Ne kemi shpallur ambicien tonë që në fund të këtij mandati Policia e Shtetit të jetë një polici e standardeve plotësisht europiane dhe për nga të gjithë të dhënat të hyjë në mesataren e policive të vendet Bashkimit Evropian. Natyrisht që e prekëm, siç e thash pak në fillim, temën e migracionit paligjshëm dhe të azil kërkimit, ku së bashku kemi punuar dhe do të vazhdojmë punojmë, ne nga ana jonë, jo vetëm me masat e marra, por edhe për të vazhduar që t'ja bëjmë të qartë të gjithë qytetarëve shqiptarë se rruga e azil kërkimit jo vetëm që përbën në vetvete një rrugë të paligjshme, por nga ana tjetër përbën dhe një rrugë pa krye. Pasi siç dëshmojnë vetë ata të cilët në fund kësaj rruge janë detyruar të rikthehen, përkthehet në kosto individuale dhe familjare edhe të natyrës financiare. Vullneti ynë është i plotë dhe procesi i frenimit që ka nisur do të vazhdojë deri në fund. Qytetarët shqiptar janë të gjithë mirë kuptues dhe të qartë lidhur me faktin se kjo është pjesë e rëndësishme e sfidës sonë të madhe të çeljes negociatave për antarësim dhe të ndërtimit të një shteti serioz që një orë më parë duhet të bëhet pjesë e familjes europiane. Por këtë orë duhet ta përshpejtojmë ne me reformat tona, me rezultatet tona dhe nuk mund të presim që të na e përshpejtojnë tjerë. Natyrisht që Franca është një shtyllë e patjetërsueshme e Bashkimit Evropian dhe teksa Shqipëria është një vend që aspiron çeljen e negociatave, është edhe një vend që këtë aspirat sot e mbron dhe do të vazhdojë ta mbrojë muaj pas muaji deri në ditën e vendimmarrjes me rezultate konkrete në çdo aspekt. Si përfundim dua ta falenderoj edhe një herë ministrin për praninë e tij këtu në Tiranë. Dua edhe një herë që në emër të qeverisë së Shqipërisë ta siguroj qeverinë e Francës dhe drejt për drejt edhe presidentin Macron se ne do të vijojmë me të njëjtin vullnet të mirë shprehur, hap pas hapi, të vendosim njërin pas tjetrit të gjithë gurët e themelit të shtetit të së drejtës dhe të ndërtimit të institucioneve europiane këtu në vendin tonë. Duke qenë të bindur se e vetmja rrugë për të garantuar edhe lëvizjen e lirë në tregun e lirë të punës së të gjithë shqiptarëve është rruga e reformave,
rruga e negociatave, rruga e integrimit plot në Bashkimin Evropian dhe asnjë shteg tjetër përfshirë edhe azil kërkimin. Për ne respektimi i demokracisë dhe i rregullave të saj, funksionimi normal i institucioneve, zhvillimi i procesit demokratik në bazë të modelit të Shqipërisë Evropiane janë të pa negociueshme. Ndaj, duke kaluar fjalën ministrit Kolomb, cilin besoj se mund ta quaj një mik të Shqipërisë dhe shqiptarëve, kam bindjen e plotë se kjo vizitë i shërben e turisë mëtejshme në të gjitha drejtimet që fola dhe përbën një tjetër hap shumë të rëndësishëm në forcimin e marrëdhënieve tona me Francën. Marrëdhënie që për qeverinë e Shqipërisë janë themelore për sot dhe për të ardhmen. Merci, Monsieur le Premier ministre, pour Faleminderit, zoti les mots kryeministër, que për vous venez fjalët de që prononcer. thatë. Vous me permettrez, en Të të më commençant lejoni cette kur të filloj conférence de në presse, këtë konferencë shtypi, d'avoir d'abord une pensée së pari të mendoj pour les victimes du terrible për accident qui viktimat s'est e passé aksidentit en të France. tmerrshëm që ndodhi në Francë. J'aurais dû être Do aujourd'hui të kishte që në udhës të isha sot pranë familjeve të prekura. E di që kolegët e mi, Ministri i Transportit, de l'Éducation nationale i arsimit, ont accompagné e kanë hier shoqëruar pendant dje que je venais gjatë kohës kur unë en po vija Albanie për në le Premier Shqipëri, ministre së bashku me kryeministrin, pra ata të dy ministra shkuan në vendin ku ka ndodhur ky ngjarje tragjike e para për të shpëtuar të plagosurit që ishin midis jetës dhe vdekjes. Është një dramë e tmerrshme është kjo që na ka ndodhur neve dje. J'avais rencontré E pa ta Monsieur le takuar Premier ministre, zotin kryeministër Monsieur le ministre dhe des ministrin Affaires e européennes et étrangères çështjeve europiane et dhe Monsieur punëve le të jashtme ministre dhe de ministrin e l'Intérieur le 20 brendshëm juillet dernier. në 20 korrik të Et je dois të dire këtij que viti. sur des sujets qui pour nous sont Për disa importants, subjekte që për ne janë të les sujets rëndësishme, de l'immigration qoftë për clandestine, de la imigrimin demande d'asile pa et ligjshëm les me sujets azil kërkuesit des réseaux qui dhe peuvent exister en çështjen e matière de rrjeteve grande e criminalité. të krimit të Nous organizuar që avions eu mund un të ekzistojnë échange në ne. extrêmement Patëm positif. një Et bisedë que shumë nous avions pozitive décidé dhe patëm d'avancer vendosur që të ensemble. ecnim përpara. Et je veux dire que lorsque je mesure les kur i progrès shoh accomplis en gjithë l'espace progresin de quelques mois, dhe je crois rezultatet que që janë arritur këto nous muajt e pouvons fundit, mund être të satisfaits, que nous them pouvons që jemi être të confiants kënaqur dhe sur la kemi volonté qu'il y besim a de part et lidhur d'autre me vullnetin d'avancer që ka sur ces palajuar sujets dhe së et bashku me ne d'accroître për të notre vazhduar luftën në këto coopération. fusha dhe për të arritur bashkëpunimin midis J'avais vendeve alors tona. promis I pa ta à vos premtuar ministres de ministrave pouvoir tuaj me rendre ici à që Tirana kisha et de dëshirë të pouvoir vija vous në Tiranë rencontrer. për të J'avais eu takuar un dhe juve. entretien téléphonique avec Patëm vous folur edhe où në j'avais eu telefon së bashku, l'occasion de vous ku confirmer ju cette pata thënë visite. që Et do të aujourd'hui, vi je suis heureux dhe jam shumë i lumtur d'être à që Tirana. sot ndodhem në Ce Tiranë. matin, avec Sot Monsieur le ministre de paradite l'Intérieur, me nous avons ministrin e eu brendshëm un long zhvilluam entretien një sur takim të ces gjatë deux problématiques, mbi dy problematikat la që na problématique lidhin des ne demandeurs qoftë d'asile, atë me azil të qui est pour kërkuesit nous extrêmement important, shqiptar, që është puisque shumë e rëndësishme për aujourd'hui, ne si vous voulez, sepse dans le dispositif në français des demandeurs d'asile, vendet e nous avons strehimit që ne 20% kemi des në places qui Francë sont për të pritur occupées azil par kërkuesit, des 20% personnes albanaises e për qui zonë évidemment sont shqiptarët arrivées en France të cilët kanë sans ardhur visa et qui pa- aujourd'hui pa ont vizë, demandé natyrisht, l'asile. sepse Donc ashtu është c'est pa un vizë, po që sujet kanë sur kërkuar azil. lequel nous devons Ky është një travailler. çështje mbi të cilën Mais ne je po dois dire mundohemi të que punojmë së les bashku autorités dhe albanaises autoritetet ont shqiptare fait preuve de beaucoup de courage kanë sur ce treguar shumë sujet, kuraj que je lidhur me sais këtë être çështje, un sujet délicat sepse është një ici, çështje delikate këtu. pour d'une part empêcher qu'un certain E nombre para de e personnes punës për t'i penguar puissent njerëzit partir që d'Albanie duan en të même temps, largohen nga chaque fois Shqipëria, que nous demandions
à ce qu'un certain nombre de personnes, après avoir été déboutées autoriteteve shqiptare që këta azil kërkuesi nuk e kanë marrë përgjigje pozitive, duhet sipas procedurave të kthehen në Shqipëri. Shqiptarët ne përgjigjur gjithmonë në mënyrë të favorshme dhe kemi bashkëpunim të mirë. Po ashtu, edhe lidhur me luftën kundër rrjeteve të krimit të organizuar ne punojmë së bashku dhe rrjetet kriminale janë botërore, ne të gjithë e dimë dhe bashkëpunimi midis vendeve është një bashkëpunim i domosdoshëm, sepse krimi i organizuar është global tashmë dhe ne duhet patjetër që në sajt të partneritetit që kemi midis vendeve të ndryshme europiane dhe të kontinenteve të tjera të botës duhet jetë i tillë që të arrijmë rezultat. Pra shkëmbyem mendime me ministrin dhe bashkëpunimi që kemi pasur ne si ministrit brendshme të Shqipërisë dhe të Francës dhe kemi një përforcim të këtyre marrëdhënieve dhe do të vazhdojë një intensifikim dhe në vitet e ardhshme. Zoti kryeministër, folët edhe mbrëm edhe tani në takimin që bëm para disa minutash, vullnetin tuaj dhe shpresën europiane që keni dhe unë e konstatoj se sa e fortë është ky vullnet në Shqipëri. Duhet të them që ne kuptojmë këtë aspirat tuajën, ne jemi në një botë të re. Edhe në Francë jemi në një botë të re, në një farë mënyrë jemi në një botë të re. Parce que, comme vous le savez, nous aussi, nous avions besoin de nous réformer, parce que kishim nevoja për të bërë reforma, sepse Franca ndoshta nga pikpamja ekonomike, kishte një rënje, Franca kishte humbur një besimin në të ardhmen, sepse qytetarët tanë dyshonin për të ardhmen, dyshonin për Europën. Dhe gjatë fushatës të zgjedhore që bëm në Francë, presidenti Macron ishte një nga të vetmi i cili rregullisht në fjalimet e tij fliste për ëndrrën europiane, duke thënë që ne duhet që t'i japim një frymë të re Bashkimit Evropian. Sepse këtu ju keni ëndrrën europiane, por nganjëherë në vendet perëndimore njerëzit e kanë humbur këtë ëndër. Prandaj e mira do t'ishte e udhës që të gjithë së bashku të luftonim që t'i japim një frymë të re dhe atë gjë e bëri dhe presidenti i Republikës që nga momenti që ai fitoi zgjedhjet edhe u bë presidenti i Francës. Ju e dini të gjithë rolin pozitiv që ai po mundohet luaj në të gjitha subjektet e rëndësishme europiane, madje edhe botërore. Ai mundohet që t'i qetësojë tensionet dhe të ndërtoj paqen në zona të ndryshme të botës dhe kjo është shumë e rëndësishme për Europën. Por që të bëhen propozime evropiane, duhet filloj secili nga vetja e vet. Prandaj edhe që kur qeveria jon u formua me zgjedhjen e zotit Macron dhe me kryeministrin zotin Philippe, ne kemi filluar disa reforma të rëndësishme. Unë e di që dhe qeveria juaj është një qeveri reformash dhe në të gjitha pikat jeni duke punuar për të reformuar institucionet tuaja dhe të gjitha vendet e botës kanë nevojë për një botë në lëvizje të shpejtë dhe që duhet ta shohë veten në pasqyrë, të bëjë reforma dhe të eci përpara. Juve po e bëni, sepse Bashkimi Evropian ja u kërkon këtë gjë, por e bëni edhe për veten tuaj, sepse vetë duke reformuar vendin mund të ecet përpara, një vend mund të eci përpara në pikpamjen kombëtare dhe ndërkombëtare. Kështu që ne
e shohim dhe konstatojmë ato përpjekjet që ju keni bërë në të kaluarën dhe që po bëni akoma, megjithëse lufta politike nganjëherë është e ashpër, ashtu siç e kemi dhe në Francë, por të paktën tek ju është një subjekt i përbashkët dhe një ide e përbashkët që është ajo e Europës, hyrjes në Europë, antarësimit në Europë, dhe prandaj për ju është shumë e rëndësishme që të ecni përpara dhe në këtë proces. Ju e dini gjithashtu që kur presidenti Macron foli në Universitetin e Sorbonës në lidhje me të ardhmen e Europës, foli më në veçanti për zonën e Ballkanit perëndimor dhe tha që është shumë e rëndësishme që duhet stabilizohet kjo zonë, ky rajon, dhe se Bashkimi Evropian nuk mund t'i lëjë vendet e Ballkanit jashtë kësaj familjeje, po duhet patjetër që t'i implikojë në një ecje dinamike drejt antarësimit. Reformat natyrisht marrin kohë, po duhet patjetër që të ecim përpara. Unë dëgjova me shumë vëmendje vullnetin tuaj dhe dëshirën që keni për ta reformuar vendin lidhur me çështjet e përbashkëta që na lidhin. Dhe besoj që mund t'ja arrini kësaj pune në bazë të një bashkëpunimi që do të kemi dhe do t'ja transmetoj zotit Macron ëndrrën europiane që ju keni, për të cilën më folët, dhe që është ëndra e të gjithë shqiptarëve, besoj. Është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, është shumë e rëndësishme për Francën, është shumë e rëndësishme për Europën, dhe besoj një Europë e cila do të ketë marrë përsëri besim tek vetja e vet dhe të krijojë projekte të reja për të ardhmen, dhe që të rikujtoj vlerat e përbashkëta europiane, do të jetë e rëndësishme edhe në arenën botërore. Pra do të përpiqemi të punojmë së bashku, që të gjithë së bashku të kemi të përbashkët ëndër europiane dhe të ardhmen. Faleminderit për pritjen, faleminderit ministrit Brendshëm për pritjen që më bëri, ishte një pritje shumë e jashtëzakonshme. Jam shumë i lumtur dhe do të largohem që këtu në Francë me vullnetin për t'i promovuar më tej marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Francës. Dhe kam premtuar ministrit të Brendshëm që pas ca kohësh, ndoshta nuk po e themi datën, po pas disa muajsh do të vi përsëri të rri një javë 7-8 ditë në Shqipëri. Faleminderit. Des questions? Përshëndetje. Një pyetje për ministrin francez. Ju folet për ndryshim pozitiv në të Shqipërisë të luftën kundër krimit të organizuar dhe përpjekjet për të ndalur kërkesat për azil. Ndërkohë që folet dhe për reformat e Shqipërisë janë të domosdoshme për së pari për vendin, pastaj për integrimin, ndërkohë që janë të domosdoshme edhe për integrimin. Qëndrimi zyrtar i qeverisë shqiptare është që ne jemi gati për të hapur negociatat. Me kaq sa ka bërë Shqipëria, e ka mbështetjen e Francës për të hapur negociatat në prilin e vitit të ardhshëm? Alors vous savez, dans un gouvernement, il n'y a pas que le ministre de l'Intérieur. Ju e dini që në një qeveri nuk është vetëm ministri i brendshëm, është presidenti i Republikës, i cili në një çast të caktuar do të thotë se çfarë rrugë do të ndiqet. Për fakti që presidenti francez foli në Universitetin e Sorbonës në fjalimin e tij të rëndësishëm për të ardhmen e Europës, citoi Ballkanin, citoi dhe Shqipërinë, mund të edhe mos ta kishte bërë këtë gjë, po për mua fakti që i përmendi këtë vend duke e cituar tregon një drejtim. Pastaj besoj që duhet diskutuar me Komisionin Evropian dhe gjithashtu të bindim vendet e tjera të Bashkimit Evropian, por vullneti i Shqipërisë tuaj për të vazhduar është domethënës dhe është një shenjë mirë, auguri i mirë mendoj për të ardhmen dhe do të na ndihmojë ne që ta shoqërojmë Shqipërinë në këtë proces dhe të mos jetë vetëm një pikë e largët në horizont që largohet gjatë kohës që Shqipëria bën progres drejt Europës. Pyetje tjetër?
Y a-t-il une autre? Autre question? Bon. Oui. Ce sera la dernière, puisque le protocole nous rappelle à l'ordre, et le protocole, c'est toujours sacré. Il faut la parité. Albanie et France. Sur l'objet de votre visite qui était la lutte contre l'immigration irrégulière, j'ai pu comprendre que 4 de loin, 4 personnes, ça peut paraître peu. Est-ce que vous pouvez nous expliquer la Objektin e vizitës tuaj që ka të bëjë me luftën kundër emigracionit palishëm folët për praninë e 4 oficerëve francezë që do të vinë të punojnë në institucionet shqiptare, mos janë pak, se si do të zhvillohet puna. Për mua, do të ketë një bashkëpunim të fortë lidhur me këtë çështje midis ministrit brendshëm shqiptar dhe ministrit francez. Kjo është një marrëdhënie mirëbesimi midis nesh dhe kemi gjetur kemi hasur këtë mirëbesim tek njëri tjetri. Jemi nisur në baza të mira dhe kur shoh shifrat qytetarëve shqiptar që nuk janë lejuar të udhtojnë drejt Bashkimit Evropian ose drejt Francës për arsye të mungesës dokumentacionit e tjerë, them që është pozitive. Me pak vende kemi marrëveshje ku kthimi i personave që kanë përfunduar procedurën në Francë dhe që kanë marrë përgjigje negative të marrin një përgjigje kaq të shpejt nga ana autoriteteve. Shqipëria e bën këtë gjë. I thash ministrit që pari që është e rëndësishme që të bëhen përmirësime në Shqipëri, por dhe në Francë, sepse procedurat që për azilin dhe për imigrimin në Francë duhet i pajtohen me kriteret europiane dhe me kriteret e miqve tanë gjerman. Për shembull, ne po mundohemi të punojmë së bashku, kemi sjell oficer të kontakt për policinë e kufitare dhe do të punojmë së bashku edhe me vendet fqinje, sepse shqiptarët nuk nisen vetëm nga Tirana, por disa prej tyre që duan të shkojnë në Francë nisen nga kryeqytetet e vendeve fqinje, prandaj është e rëndësishme që të punojmë bashkë me ata në mënyrë që ta bllokojmë këtë fenomen. Dhe gjithashtu kemi propozuar që oficer të policisë shqiptare të vinë në Francë, 2 në Paris për të punuar me drejtorinë e përgjithshme të policisë së ajrore dhe të kufirit, dhe 2 në zonat të Francës ku janë të përqendruar azil kërkuesit shqiptar që vinë, qoftë në zonën e Moselës dhe kryeqyteti i Metsit, që është një qytet i prekur nga ky fenomen, ka ardhur bashkë me mua, dhe zona e Ronit, siç e dini dhe unë jam me origjinë nga Lioni, kështu që i ndjek shumë nga afër sepse është zona tjetër e prekur shumë nga azil kërkuesit. Pra, përveç shifrave aktuale që kemi konstatuar, ne kemi ndërtuar një marrëdhënie shumë të mirë dhe kemi vullnetin së bashku që të punojmë mirë për të ardhmen. Them që ekzistojnë probleme në botë, por kur njerëzit janë gati për të zgjidhur ato dhe kanë vullnetin për këtë, do t'ia dalin ban. Dhe unë mendoj që ne kemi vullnetin e përbashkët. Ju falenderoj. Përpara se të mbarojmë, dua t'ju kujtoj gjithë gazetarëve francezë dhe francezëve që u bë një kampionat europian i futbollit në Francë. Për fat keq Franca nuk fitoi, por pati me qindra madje mijëra shqiptar që ndoqën ekipin kombëtar në Francë dhe asnjë shqiptar nuk thyu asnjë xham të vetëm. Ishte tifozeria më e mirësjellshme e Europës. Besoj që mund të bëhet Europa e ardhshme dhe Shqipëria fitoi 1-0 kundër Rumanisë në qytetin e Lionit. Ndoshta i kishte fajin arbitri që Franca nuk fitoi. Faleminderit.